Panajiri i librit, çelur së fundi në Tiranë, krah zbotimeve të reja ka sjell pranë lexuesit autorët e titujve që duket se kanë gjallur interes që në ditët e para të publikimit. Albatros Rexhaj është shkrimtari nga Kosova i cili duket shumë familjar për lexuesin shqiptar. Libri i tij i ri, Rebelimi i Lulus, përcjell një përjetim personal me temë aktuale e universale. Rebelimi i Lulus është rebelimi i shqiptarit bashkëkor, shqiptarit i cili kryesisht brezit ri, i cili nuk sheh perspektivë në atë dheun e vet. E ka atë ndjesinë e një stresi të vazhdueshëm, një ankthi të vazhdueshëm, është me shtëpi dhe ndihet pa shtëpi, është me atë dhe ndihet pa atë. Është ndjenja e mos përkatësisë. Luluja, mashkull, femër, i ri, e re, i moshuar, thjesht kërkon një përgjigje për veten e vet. Dhe përgjigja qëndron në atë se pushteti, këtë rast nuk e kam fjalën vetëm për politikën, po edhe për atë pushtetin e heshtur, pushtetin prapa kuinta, prapa kulisave, ka fuqi mbi ne përderisa na mban në peng, në kuptimin e asaj se nuk na lejon që ne ta gjejmë lumturinë. Kur të tjerët kanë pushtet mbi ty, lumturia nuk mund të arrihet, shprehet autori. E po në këtë linjë duket se shkon ndjesia e tij në lidhje me panajirin e sivjetshëm të librit. Kjo vjedhësi e veçantë panajiri i Tiranës dallon prej gjitha panajireve tjera në botën shqiptare, vrejet një përkushtim më i madh në raport me librin. Por ajo që e vrej unë pe vitit në vit, dhe që paka shumë jam përpjekur ta shpreh edhe në libër, është se shqiptari çdo vit e më tepër më i varf. Dhe nëse para 3 vitësh një njeri i ka ble 4 libra, sot po i njëjtë e blen 1 ose 2. Albatros Rexhaj do të pres lexuesit e tij çdo pasdite në stendën e botimeve Peggy.